Të menjëhershme kanë qenë reagimet e ekspertëve të urbanistikës pas deklaratës së kryeministrit për zhbërjen e Pallatit të Kulturës, një nga ndërtesat e kohës së komunizmit në qendër të Tiranës. Specialisti i monumenteve Artan Lame thotë se politika e kryeministrit është e njëjtë me atë që ndoqi për piramidën dhe që ka vetëm një qëllim, të largojë vëmendjen nga problemet reale të shqiptarëve. E vetmja gjë që realisht i ka kaluar kohën në këtë mes është kryeministri. Dhe si çdo gjë që ka kaluar kohë dhe nuk hap rrugën, vetëm prish punë. Kjo është mënyra e tij për të tërhequr vëmendjen nga hallet dhe nga problemet reale të vendit. Një orë sikur të mundi ta bëj këtë punë, një orë, 10 orë, 10 orë, një ditë, një ditë. Mund ta bënte këtë punë për të tërhiqur vëmendjen duke bërë gjëra më të mençura, por kjo është mënyra e tij. Kazma është mënyra e tij për të tërhequr vëmendjen e njerëzve dhe kjo është ajo që bën. Zoti Lame e zgjeron spektrin e komentit të tij dhe ndalet tek disa projekte të lançuara nga bashkia dhe qeveria këto kohët e fundit. Nuk ka javë të mos shohim një projekt kartoni, luan si fëmijët që luajnë me shtëpiash, siç kemi luajtur gjithë kur kemi qenë të vegjël, dhe premton projekte kartoni, bën projekte kartoni, paguan projekte kartoni, të cilat të gjithë e dim shumë mirë që asnjëherë nuk do realizohen në realitet. Për parlamentin e ri, për projektin e Tiranës, për monumentin e 100 vjetorit, të gjitha kartoni, asgjë nuk kemi parë realisht të realizuar. Është mënyra e ti për të bërë gjërat. Kur nuk e i zotit bësh vepra, bëj kartona. Deklaratat e ekspertëve u nxitën nga reagimi i kryeministrit, i cili të dielën gjatë një vizite në ekspozitën e punimeve konkuruese për monumentin e 100 vjetorit të pavarësisë, kërkoi nga bashkia prishjen e ish pallatit të kulturës në qendër të Tiranës, duke cilësuar atë si shëmtia e Tiranës. Ky objekt është i dyti në radhën e qeverisë pas prishjes së piramidës dhe ndërtimit në vend të saj të kompleksit parlamentar. Deklarata për prishjen e ish pallatit të kulturës mbetet thjesht një deklaratë, por aq kohë sa ende nuk është bërë me dije se çfarë mund apo do të ndërtohet në vend të tij.